Të dashur dhe të nderuar vëllezër xhamatlin, sot jemi në vazhdimin e tregimit që e lam herën e kaluam, ajo ka të bëjë me tregimin e mirënjohur në Kur'an për njërin prej pejgamberëve të Allahu xhalla sha'nuhu, bir të pejgamberit dhe nip të pejgamberit, është ky Jusufi alayhis salam, i biri i Jakubit, i biri i Ishakut, i biri i Ibrahimit alayhis salam. Herën e fundit mbetëm tek çështja e cila ka të bëjë me çështjen e vërsuljes së gruas së zotniut të vet, e cila i çeversul Jusufit alayhis salam dhe kërkon për Jusufit alayhis salam në çfarëdo mënyre që të ketë marrëdhënie intime me këtë pejgamber të bukur dhe të dashur të Allahu xhalla sha'nuhu. Si duket Jusufi alayhis salam kishte qenë dikur në moshën 17 vjeçar, djalë i ri, i pashëm, kur i kishte ndodh kjo ndodhi të cilën neve e cekëm herën e kaluam. Mirpo Allahu deshti që ta mbronte dërguarin e tij dhe mos të bien grac këtë epsheve dhe të shejtanit, kështu që Jusufi alayhis salam u ruajt prej sherrit të epsheve dhe sherrit djallit shejtanit mallkuam që të bie në zina me një prej grave të Egjiptit të asaj kohe, sidomos me gruan e zotëriut të vet i cili e kishte marrë në përkujdese në momentin kur karavani e kishte shit atë në Egjipt. Kjo ndodhi mbas të kërkesës së zotëriut mbetin harres, për arsye se sikur që thot Allahu Teala, zotniu i tha Jusufit alayhis salam, largohen nga kjo, mos ia përmend askuj e ti, i thot gruas vet, kërko falje për mëkatin tënd, se vërtet ti qen ke fajtor. E merr vesh burri se kush është fajtore për këtë punë, të cilin ajo në fillim e akuzon Jusufin alayhis salam, kinse ai ka desht që ta bëje dhunimin, mirë po ja që Allahu xhalla sha'nuhu dëshiron që ta qetë të vërtetën në dritë dhe mirët vesh se sulmi kishte qenë prej femrës e jo prej Jusufit alayhis salam. Andaj i thot vërtet ti qen ke fajtore, ndërsa prej Jusufit alayhis salam kërkon që ta shukate këtë punë dhe mos mirët vesh që gruaja e këtij, për cilin thu se ka qenë ministre në shtetin e atëhershëm të faraonit, që ta shukate këtë çështje. Mirë po, sikur çdo sen tjetër, edhe kjo disi ndëgjohet në mesin e grave tjera të cilët fillojnë që t'i përgojojnë apo ta përgojojnë gruan e këtij ministrit dhe të thonë si është e mundur që një femër aristokrate, një femër e shtresës së lartë të shoqërisë të bie në asaj gjendje të ulët sa që të kërkoje të bëjë dashuni në thojza, të bëjë marrëdhënie intime me një rob të vetin, duke mos e ditë bukurin e Jusufit alayhis salam. Për më arsyetu veten e vet, gruaja e cila njihet me ofiqen Zulejha, i thret këto gra se kur që thot Allahu xhalla sha'nuhu, dhe i bjerë në shtëpi të vet një ditë për mi u tregu se kush është Jusufi alayhis salam. Thot Allahu Teala, kur ajo dëgjoi për ato për shpëritjet e tyne, dërgoj t'i thras ato e u përgatiti vet mbështetje dhe secilës prej tyre i dha nga një thik e tha, dilu para ty në Jusuf. Kishte rregullu vendin e pritjes, mysafirhanën, dhe u kishte bë ulse, sikur që Allahu xhalla sha'nuhu vend mbështetje. Dhe ishin ul si mysafir, ju kishte pru si thuhet pem dhe ua kishte dhënë thikat në dorë, sikur që e thot Allahu xhalla sha'nuhu këtë çështje, dhe Jusufit alayhis salam në atë moment del e thret dhe i thot esmrada. Të mirëmi vesh, Jusufi alayhis salam pas asaj ndodhis dhe akuzës që ja bëni gruaja e zotëriut të tij, nuk futet në burg. Shukatet kjo çështje. Ishte ende në shtëpi ku e kishte ble zotnia i vet. Eja thot mrenda dhe thot dilju këtyne grave për para. Thot Allahu Teala, kur e pan ato u tronditën
dhe i prejnë durt e tyne e thanë, Allahu t'i qofshëm fal, ky nuk është njeri, ky nuk është tjetër vetëm se ndonjë melaçe e lartë, ndonjë angjël i lartë. Qaq i bukur Jusufi alayhis salam, djalë i ri, për cilën e seka më herët, për cilën është thënë se në këtë kohë ka qenë diku rreth 17 vjeç. Qaq i bukur, saqë edhe vet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thot natën e Mirajit kur e pash Jusufin alayhis salam, pash se Allahu Taala ja kishte dhënë gjysmën e bukurisë. Dhe e potencuam atëherë që gjysma e bukurisë sipas dietarëve ka të bëjë me gjysmën e bukurisë Ademit alayhis salam, i cili si i krijuar prej Allahu xhalla shanuhu, se Allahu e kishte bërë me durtë e veta, ishte njeriu më i bukur dhe më i përsosur në aspektin e llojit të vet, ishte ky Ademi alayhis salam. E gjysmën e bukurisë Ademit alayhis salam, më i bukur mas Ademit alayhis salam s'kish pas mashkull tjetër përpos Jusufit alayhis salam. Më i bukuri mashkull, kur e pan këtë bukuri, atëherë çfarë than? Allahu të qofshim fal. Pse? Për arsye se nuk kishin mësu me pa bukuri të tillë, than ky nuk është njeri, ky nuk është tjetër vetëm se ndonjë angjël i lartë. Apo arabisht, khasha lillah, ma hadha basharan in hadha illa malak, malakun karim. Pse? Për shkak bukurisë të cilën e pa. Atëherë kjo ju tha që ky është ai për të cilin më qortuat mu, unë e mësyna atë, po ai u rujt fort, po që se nuk bën çka e urdhëroi ai, gjithsesi do të burgoset dhe do të nënçmohet. Tash këtu gruaja Zulejha e pranon para këtyne grave se unë jem ajo që e kom sulmu këtë me gojen e vet. Dhe thot, unë e mësyna atë, po ai u rujt fort. Nuk deshti që të bën të marrëdhënie. Mirë po, nëse nuk bën me mu atë që jam unë të e kërku për ti, do të burgoset dhe do të nënçmohet. Unë e mirëm vesh ndryshe me këtë njeri. E qenë burkër me njëherë. Jusufi alayhis salam këto qaste të rënda, përveç fjalëve të saja, edhe gratë prezente të cilat ishin të asaj shtresë të lartë shoqërore, filluan që të kërkonin për Jusufit alayhis salam që ta bënte një punë të këtillë të zinas, një punë të këtillë të keqe, të i thonë, ngoje zanjushën tënde, zajën tënde, ti duhet me bë me tëne mja plotsu dëshirat, ajo është për kujdes për ty dhe kështu apo ashtu. Mirë po, Jusufi alayhis salam tha, qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. O Zotim, burgi është më i dashur për mua se sa atë që janë të më thirr. Një fjalë e madhe e cila për shumë musliman në rrezullin toksor ka bërë që të jetë shtytje për me vazhdu davetin e tyne dhe mos me pas frikë asnjë presion të asnjë mizorit, asnjë zullumçarit. Shumë vendet muslimanët janë të kërcënuar këtë apo në atë mënyrë. Dhe mënyra më e lehtë që kërcënohen, mënyra më e shpesh që bëhet kërcënimi ndaj muslimanëve davetçive tyne është kërcënimi me burgime, burgosja ulemave, burgosja davetçive, torturat edhe vrasjet e tyre. Mirë po, ky ajet në surat Jusuf dhe fjalët e Jusufit alayhis salam se burgu është më i dashur te une se sa mkati gjunahi që janë të dashur me mlyp premeje me ran ta, ka bërë që të jetë një shtyc i madh për muslimanët që t'i ngrej vlerat e moralit të këta musliman. Dhe thot, nëse ti nuk më largon premeje dredhin e tyne, unë mund të anoj të ato e të bëhem ignorant. O Zot, më largo tha për këtyne, se Allah i na rujt muj mi u nështru epsheve dhe muj me anu, me ndëgju shejtanin bë vezvese, më largo prej këtyne, Zoti i ti ja pranoi lutjen atij dhe e largoi nga ai dredhin e tyne, vërtet ai është që dëgjon lutjet dhe di gjendjen. Allahu xhalla shanuhu e pranon lutjen e Jusufit alayhis salam në atë mënyrë që do ta largoje prej kësaj shtëpi Jusufin alayhis salam, mirë po, jo në ndonjë vend më të mirë në aspektin e jetës kësaj botës,
mi po në një vend më të qetë në cilën mundësinë e davetit do ta kishte më të madhe dhe do të ishte një shkallë tjetër e fillimit të ri të Jusufit alayhis salam për të pas inshallah një pozitë krejt tjetër në një të afërme jo të lartë, në një të afërme jo të lartë për Jusufin alayhis salam. Mandej pasi që vërtetuan argumentet e pastërtisë Jusufit atyre, ju paraqit ideja që atë për një kohë ta burgosin. Spranoi, gruaja shkoi ja mushi mendën burrit dhe e burgosin Jusufin alayhis salam me dëshirën Allahu xhalla shanuhu, bëhet burgosja e Jusufit alayhis salam. Thot Allahu Teala se bashku me ta hyn edhe dy të ri. Me Jusufin alayhis salam hyn edhe dy të ri, të cilët i kishte dhënë Jusufi alayhis salam në burg. E ky burg si duket ishte pak jashtë qytetit në cilin rënonte. Njëri prej këtyne kishte qenë si duket shërbyesi i pijeve të mbretit, e tjetri kishte qenë bukpjeks, ushqimin që përgatiste mbretit. Allahu Teala Jusufit alayhis salam i kishte dhënë një dhunti, një mucize, ajo ishte komentimi i ëndrave të njerëzve. Komentimi i ëndrave të njerëzve. Për arsye se janë disa gjëra sa i përket ëndrave të ndaruar vëllezër, që Allahu xhalla shanuhu ndonjëherë njerëzve të mirë, muslimanëve u jep disa parasheje nëpërmjet ëndrave. E sidomos te pejgamberët e Allahu xhalla xhelaluhu. Jusufi alayhis salam ishte i specializuar, nëse më lejohet ta quaj ashtu, mucize e tij ishte komentimi i ëndrave për të cilat thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: nëse keni pa ëndër të mirë, mos ia tregoni përveç se miqve të juaj. Mos i tregoni. Nëse keni pa ëndër të keqe, mos ia tregoni askuj, me po kur qohesh në sabah në anën e majt, thuaj audhu billahi minash shaitanir rajim, dhe në anën e majt 3 herë me një maje të gjuhës nefeth që i thuhet në gjuhën arabe, pështy në anën e majt, për me të largu vezvesja e shejtanit. Nuk është mirë që të tregohen ëndrat e këqija për arsye se janë vezvese të shejtanit. Çdo gjë që është e trishtueshme, që të frikson, të fut merr dhe lemeri në zemrën tënde, është prej shejtanit. Çdo gjë që është e rahatueshme, që të qetëson zemrën tënde, e cila ka të bëjë me mënyrën e ibadetit, e shehvetin në haxh, ose e shehvetit të bëj ibadet, ose e shehvetin se Allahu Teala të ka dhënë ilm dhe jetë të mësu të tjerët, ose e shehvetin se i ndihmon dikujt për fukarave me sadak ose me zeqat. Të dinë se këto janë prej Allahu xhalla shanuhu nëpërmjet melaçeve për ta qetësuar zemrën tënde. Me thot pejgamberi alayhis salam: ruajeni komentimit të ëndrave për arsye se ato që ndrojnë mbi ju dhe ndodhin mbas komentimeve që i bëni. Nëse e komenton në ëndër, mundohu ta komentosh nëse din diçka për ta, po më së miri është mos me i komentu ëndrat, sidomos njerëzit të cilëve Allahu xhalla shanu nuk u ka dhënë kësi dhuntie që të din komentimin e tyre. Jusufi alayhis salam e shfrytëzon rastin kësi raste që njerëzit të cilët vinin dhe kërkonin shpjegim të ëndrave që t'i thristin rrugën e Allahu xhalla shanuhu. Për arsye se si pejgamberi Allahu Teala kishte për obligim që njerëzit të thirrten tauhid, në besim dhe në iman. Thot: o ju dy shokët e mi të burgut, a është më mirë të adhurohen zotat të ndryshëm ose Allahu i vetmi ngadhnimtar? Ata që ju adhuroni përveç Allahut nuk janë tjetër vetëm se emra që pagzuat ju dhe prindrit juaj. Allahu nuk shpallë ndonjë fakt për ta, vendimin çështjen e adhurimit nuk i takon kujt pos Allahut, e ai urdhëroi të mos adhuroni tjetër vetëm atë. Kjo është fe e drejtë, po shumica e njerëzve nuk e dinë. Shumica e njerëzve janë devijuar prej rrugës Allahu xhalla shanu, qysh në kohën e këtyre pejgamberëve, po ashtu edhe në kohën në të cilën neve jemi sot dëshmitar. Shumë pak për njerëzve të cilët vërtet janë në rrugën e Allahu xhalla shanu. Kemi shumë njerëz të cilët e quajnë veten musliman. Sot po e zëm neve manipulojmë me 1 miliard, 200-300 milion, 1 miliard e gjysmë musliman në letër. Me po sa vërtet jemi musliman, neve muslimanët e sodit tregon gjendja jonë për rrugët tona në vendin ton, edhe në përgjithësi nëse e marrim ma gjanë në botën islame. Se ku janë femnat tona, se ku janë xhamia tona të zbrazura me xhamatlinj, me vizitorët besimtar, tregon shumë mirë për dishmëria e janë për të pasë se sa njerëzit janë ignorant dhe sa janë të larguar prej islamit. Neve kemi sot shumë musliman
të cilat edhe pse e quajnë veten musliman janë kundër islamit dhe ligjeve të saj. Thotë unë jam musliman, veç jam kundër aplikimit të ligjeve të Allahu xhalla shanu. Jam kundër aplikimit të Kur'anit dhe Sunnetit. Jam kundër aplikimit të mësim besimit. Jam kundër që femna të mbulohet sipas dispozitave që i ka parapa Allahu xhalla shanuhu. Jam kundër asaj që të ndalohet përdorimi i kamatës ose alkoolit, po njerëzit le të pinë, kush don çka të bën. Le të bëje. Do të thotë, edhe pse e quajmë veten musliman për fat të keq, shumica e muslimanëve të sodit e luftojnë islamin fetë të cilës i përkasin me vetdije ose pa vetdije. Prandaj thot, o shokët e mi të burgut, njëri për juve dyve do t'i jap të pi verë, zotriu të vet, e tjetri do të varet, kurse shpezët do të hanë nga koka e tij. Jusufi alayhis salam e thot këtë se njëri thot për tyne ëndra të i spjegu, thot së bashku me të hynë në burg 2-3, njëri për tyne tha, unë ndrova veten se po shtrydhi rrush për verë, e tjetri tha unë ndrova se po bart mbi kokë një bukë nga i cila hanin shpezët. Na trego komentimin e saj se ne të konsiderojmë nga komentuesit e mirë të ëndrave. E Jusufi alayhis salam ju kallzon se njëri i cili ka dhënë më herët pije mbretit tij përsëri do të lirohet dhe do të vazhdojë të jepë pije mbretit të tij, ndërsa ky i dyti që kishte pa se mbi kokë tij ishte një bukë nga e cila hanin shpezët, thot ky do të varet kurse shpezët do të hanë nga koka e tij. Edhe kështu vërtet ndodh. Don Allahu xhalla shanuhu që komentimi i ëndrës Jusufit alayhis salam të jetësohet dhe del në praktik. Njëri lirohet, tjetri merr vendimin që të varet dhe duke qëndruar kohë gjatë i varur në mejdan, në vendin e posaçëm ku i varrin njerëzit, ku i ekzekutonin ata, vinin shpezët dhe hanin nga trupat e tyre të vdekur. Duke dalë, ky person Jusufi alayhis salam, pasi që ja kishte treguar ndodhin e tij se si kishte ardhur deri në burg, i thot e ati për të cilin besonte se është i shpëtuar, i tha, më përkujto mua te zotriu yt. Tu dal kur çka ishte mbreti, thot, kallzoj pak për mua. Për arsye se ishin këto, s'po them gjykata, po ligjet zullumçarëve, mbreti çfarë donte vendoste. Nëse futej dikush në burg, kur ti birte mend mbretit për me nxjerr për burgut, i nxjerrt. Kur si vinte mend, rrinte një kohë të gjatë. Dhe i thot, kallzoj që bile le ta dijen ndodhin pse jam fut unë këtu në burg. Mirë po thot Allahu Taala, por shejtani e vurin harres ta përkujtoj te zotriu i tij dhe për këtë mbeti në burg disa vjet. Bed sinin. Thuhet që ka ndajt Jusufi alayhis salam gjatë kësaj kohe 7 vjet në burg pa pikë të fajt. Vetëm pse ka refuzuar që të bëje zina. Dhe këtu është sprova e madhe Allahu xhalla shanuhu që ja ka bërë Jusufit alayhis salam. E ka sprovuar me zina e pastaj është fut edhe në burg, prandaj nuk është çudi që Allah i na ruaj dikuj për muslimanëve të mirë të bëhen edhe akuzat të këtilla se kinse ka dash ta dhunoj, sikur që shohim në shembujt në botën islame kur ka akuzat të këtilla ndaj ulemave të muslimanëve. Një ditë vjen mbreti dhe kishte pa një ëndër. Ishte një ëndër të cilin e kishte pa mbreti dhe qohet sabah këshilltarëve të vet, kërkon që t'ja shpjegojnë ëndrën të cilin e kishte pa. Allahu Taala tregon çfarë ëndër. Thot kam pa ëndër 7 lop trasha, të majme dhe 7 lop dopta që i hanin ato. Këto lopët zaif pihajshin këto lopët e trasha. Që se ëndër kish pa mbreti. Dhe i kam pa 7 kallin të gjelbërt, thot dhe të tjerë të tharë. O ju pari nëse dini të interpretoni ëndrën, më tregoni për ëndrën teme. Më tregoni për këtë ëndër që e kom pa, nëse mirë një vesh. Jo, më shil në gojen. Ata paria than ëndrat përzira, ne nuk dim komentimin e ëndrave të tilla. Ne s'dim vëlla që me të thonë. Supe lidhim kërqysh, që pas ke pa të 7 lop zaifi, pas kanë hongër 7 lop trasha, 7 kallin të grunit, i pas ke pa do thot gjelberta, i pas ke pa edhe 7 kallin të thame. Thata, pjas, së për marim vesh kërqysh. Mirë po këti shërbetorit, tu qenë atyne i bjerë mend Jusufi a.s. që ka qenë në burg, dhe thot,
unë e kom pas një shok kur e më konë në burg, i cili mirë ke vesh në komentimin e andrave, dhe një andër që e kom pa unë dhe një shok tjetër i burgut, kur ja kem tregu ati, qysh na e ka komentu që ashtu na është ndodh. Ai u varë, ndërsa unë u lirova dhe jam i nderuar këtu që t'jam mesin e shoqnisë suaj. Andaj thot, më lejoni, thot, pra më lejoni të shkoj tek Jusufi. Pasi që burgu nuk kishte qenë pallatin e tyne, po si duket kishte qenë jashtë. Shkun dhe i tha o Jusuf, o ti i drejt, na i shpjego për 7 lop dopta që i hanë 7 lop të majme, dhe 7 kallinj të gjelbërt e 7 të thatë, e ndoshta po kthehem të njerëzit me përgjigje ashtu që edhe ata të kuptojnë vlerën dhe dijen tënde o Jusuf. Shkoi ky dhe ja tregoi ëndrrën. Jusufi alayhis salam e kuptoi me ndihmën e Allahu xhalla shanuhu kuptimin e kësaj ëndrre. E ajo ishte se 7 vjet radhas do të kini bollëk. Dhe mbillni thot sa ma shumë në tokat e juja bereqet, për arsye se pas 7 vjet të begatshme do të pasojnë 7 vjet thatësie të madhe në të cilën nuk do të binë kur gjë prej bereqetit dhe të mbjellurave tuaja. Dhe thot, mbillni 7 vjet vazhdimisht e çka keni korrur lënin në kallin përveç një pakicë nga e cila do të hani. Këtu tregohet edhe një mjeshtri e Jusufit alayhis salam e mësuar për Allahu xhalla shanuhu që ky grun me mbetën kallinjt e vet kur ta shtinin në për magazat të cilat për dritë të cilat janë dedikuar për rujtjen e dridhit, mos ti nukni në mënyrë që ti dëmtoje lagështia apo gjëra të tjera, mirë po lani me kallinjt e tyne, dhe kjo sipas ekspertëve të bujqësisë është metoda më e mirë për rujtjen e grunit. Thotë lane me kallinjt e tyne dhe merrni vetëm atë sa keni nevojë për nevojat e juaja. Rune 7 vjet millni shumë dhe rune këtë bereqet, pastaj do të vinë 7 vjet të vështira me skame që do të hanë atë që e keni ruajtur për to, përveç një pakicë nga ajo që do të ruani. E pastaj do të vjen një vit në të cilën njerëzve u bie shi dhe në të cilën do të kenë të vjela. Mas 7 vjet thatësi, Allah jo pet kam ja ofruar një vjet me plot. Prandaj, kur e tregoj këtë ëndër, shihet madhështia e madhe e Jusufit alayhis salam që në shpjegimin e ëndrës mo nuk i thot këtij njerit shko dhe thuj mbretit edhe në herën e të mlshoje. Se nuk dyshonte te ky njeri se ai ka thon ose nuk i ka thon. Ndoshta s'po do me mshu dhe se kishin adet pejgamberët që të luteshin dikuj. Kërkonin drejtësinë, mirë po kërkuj nuk i binin dhe nuk i përkuleshin që ta mirnin të drejtën e tyre. Shkon ky njeri te mbreti dhe ja tregon shpjegimin, komentimin e ëndrës, e mbretit i pëlqen shumë kjo fjalë dhe thot, ma sillni mu atë Jusufin. Kur shkoi ati i dërguari i mbretit te Jusufi alayhis salam, ai tha, shko te krali yt, shko te mbreti yt dhe pyet atë ç'është puna e grave që i pren durt e tyne. Nuk don Jusufi alayhis salam me dal prej burgut, kinsa është i mshëruar prej mbretit. Mirë po donte që dilte prej burgut dhe që dihej e vërteta për ndodhinë e cila kishte ndodhur në shtëpinë e zotriut dhe për shpifet që ja kishin bë ato gra dhe gruaja e zotriut vetë, se kinse ky është ai i cili ka desh ta dhunonte atë. Prandaj thotë, shko thuj mbretit tënd që është puna e grave që i prejnë durt e tyne. Se ato gratë, kur e pan bukurinë e madhe të Jusufit alayhis salam, fillun që t'i presin durt e tyne pa e ndi dhimbjen, të mahnitura prej bukurisë së Jusufit alayhis salam. Dhe ishte bë e njohur në vendin ku kishin rënu ato, që i kishin prej durt prej bukurisë së një robit të shtëpisë që e kishte pas Zulejha. Vërtet Zoti im e di shumë mirë dredhin e tyne. Çfarë dallavere kanë dash me mba ato, Allah e din shumë mirë, veç kam dëshirë që edhe njerëzit dhe pikës pari mbreti me marrë vesh se apo futën pallatin e vet njeri dallaveraxhi, njeri që rën, njeri të intrigave dhe të rënave, mashtrimeve, apo një njeri që është bë zullum dhe për 7 vite të tëra ka qenë i burgosur për dredhin, për shkak të dredhisë së këtyne femnave. Mbreti i thye këto gratë dhe i pyet, çka ishte puna juaj kur ju vet e dëshiruat ju vërsulet Jusufit? Ato than, Zoti na rujt, ne nuk dim ndaj tij as një të keq. Tash kur ardhan te mbreti fillun me utut. Pse? Se e morën vesh se mbreti tash
po e dën këtë njeri dhe detyrohen me e tregu të vërtetën. Dhe thënë, khasha lillah, Zoti na ruajt, ky njeri nuk dim as një të keqe për këtij njerit. E gruaja e ministrit tha, tash dolin shesh e vërteta, unë ju vërsula atij me dashuri e ai është nga të drejtit. Këtë thot për ta ditur ai ministri se unë nuk e trahtova tinëzisht dhe se vërtet Allahu nuk realizon dredhin e tradhtar. Në këtë ajet, mufesirët nuk janë të pajtimit sa a janë fjalët e Jusufit a.s. apo janë fjalët e Zulejhas. Pse? Thot, këtë e bëra për ta ditë, janë këto fjalë i fola, tash dolin shesh e vërteta, unë ju vërsula atij me dashuri e ai është nga të drejtit. Tash pason ajeti tjetër thot, këtë e bëra për ta ditur ai se unë nuk e tradhtova tinëzisht dhe se vërtet Allahu nuk realizon dredhin e tradhtarëve. Nuk e të mendimit tash a janë fjalët Jusufit a.s. se mund më kanë që janë Jusufit a.s. me thonë këtë që i thira gratë para mbretit janë fjalët e Jusufit a.s. apo janë fjalët e Zulejhes gruas së zotninjut Jusufit a.s. Disa thënë janë fjalët e Jusufit a.s. Mirë po disa të tjerë thënë janë Zulejhes për arsye se thotë për ta ditë ai se unë nuk e tradhtova tinëzisht, do të thotë për ta ditë burri jam se unë asnjëherë se kom tradhtu Jusufin a.s. Edhe pse kom tentu, nuk kam realizuar, po kur nuk e kom tradhtu burrin dhe për me vazhdu jetën në të cilën ajo e ka pas me burrin e vet. Mbreti tha, më sillni mu atë thjesht ta veçoj për veten time. Mas i foli me grad dhe e pa drejtësia ku është ta bjermani këtu, për arsye se ky njeri duhet me qenë nga të meje. Këtë do ta kem unë tash e të tjek prej këshilltarëve të mi. E pasi që bisedoj me të tha, tash ti ke te ne pozit dhe je i besueshëm. Prej bunarit, prej urrejtjes së vëllezërve të tij, të cilët kishin zili Jusufin a.s. Allahu Teala do ta ngriste këtë njeri i lartë Allahu Teala, po i nënçmuar prej syve të ziliqarëve vëllezërve të vet, i qitëm bunar, i shitun si rob, i tradhtuam për njerëzve të familjes në të cilën kishte qëndru, i nënçmuam duke u futur në burg, ishte ky Jusufi a.s. Dhe kishte akuzën se kishte për amoralitet, se kishte dhunuar femrën në të cilën kishte jetu. Tash Allahu xhalla shanuhu dal gadal ja jepte hakun Jusufit a.s. dhe e çon në atë shkallë saqë bëhet kryesori për çështjen e grumbullimit të bereqetit në shtetin në të cilin jeton në Egjipt. Kryesori, pas mbretit nuk kishte pozit më të lartë në shtet se pozita e Jusufit a.s. E Jusufi a.s. thot, më cakto mua përgjegjës depove të vendit, unë jam besnik dhe i dishëm. Më bën mua që t'jem përgjegjës i depove të ti gjatë këtyne 7 vjetëve sa do të ketë bereqet. Për arsye se nuk e shes mallin, nuk tradhtoj, nuk vjedhi. Këta jetë të Kuranit, mufesirët e kanë marrë si argument se njeri në ushtri, në shkollë, në xhami, në vendin e punës së tij, mund ta kërkojë ndonjë pozitë në të cilën e sheh veten të aftë se mund me e kry atë punë me të cilën kërkohet prej tij. Mosh me shku ushtar dhe gjatë ndamjes detyrave prej emirit tënd, komandantin tënd, mund njeriu të kërkojë prej tij dhe të thotë valla unë kisha pas qef mu ka snajperist se di me snajper me gjujt. Tjetri me thonë unë jam tankist, di tankin me përdor. Tjetri me thonë unë du që të jem gjujtës me top. Tjetri mund me thonë unë jam specialist për çështën e koordinatave, tjetri për harta, tjetri për atë apo për këtë, secili në atë profesion në cilin është i sigurt se mund ta bëjë më së miri, është e lejuar, ka thënë dietarët islam, që vetë ta kërkojë atë pozitë. Këtë po e tham duke e marrë parasysh hadithin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam në cilën pejgamberi alayhis salam thotë, mos i zgjidhni për udhëheqës të juaj ata njerëz të cilët e kërkojnë pozitën. Mirë po zgjidhni ata të cilët i largohen pozitave. Është ndaluar në Islam që njëri të kërkojë të bëjë pozitë. Me thonë, më zgjidhni mu kryetar. Me thonë, më zgjidhni mu arkatar t'juin. Me thonë, bëni kështu ose më bëni ashtu. Është ndaluar. Përveç se nëse dikush ta jep një pozitë me e zgjedh vendin në të cilën ti mundesh me kontribu më tepër në profesionin që ti je i aftë për të kontribuar në atë drejtim të cilin e sheh aftësinë tënde që ta ka dhënë Allahu xhalla xhalaluhu më shumë.
Prandaj thot Allahu Teala dhe kështu ne Jusufit i dham pozitë në vend në Egjipt dhe shëtiste aty ku dëshironte. Mujize e Kur'anit ku Allahu Teala tregon se masi kishin futur në bunar. Në kohën e babës vet, Jakubi a.s. nuk e linte me hec Jusufin a.s. për frikë se mos po i ndodh ndonjë keq. Vëllezërit e kishin zili, se mirnin me vetë. Nuk dilnin me ta dhe e futën në bunar. Pastaj kesi rob të zotnia që çdo gjë e bënte me komandën e tij. Tani thot Allahu xhalla shanuhu e bëm, i dham pozitë në vend dhe hecte ku dëshironte në vendin e tij. Çka donte me bë, ne e pajisëm me të mirat tona atë që duam e ne nuk u humbim shpërblimin punë mirëve. Ta dini se një njeri që bën sabër si ky Jusufi alayhis salam, një njeri që nuk e hub shpresën, ndihmën dhe mëshirën Allahu xhalla shanuhu, një njeri që adhuron Allahun Taala në ditë mira dhe në ditë këqija, në ditët kur i ngushtohet rrezik apo kur e ka ma gjan, ta dini se Allahu xhalla xjalaluhu thot nuk ja hupi unë juve punët e mira. Herdo kur do t'jini të shpëtuar. Ndoshta ju vanohet shpërblimin këtë botë. Ndoshta edhe hiç nuk do ta shihni shpërblimin e veprave të mira në këtë botë, sikur Jusufi alayhis salam që u ngrit lart. Mirë po ta dini se tek Allahu Taala inshallah shpërblimi, sikur që thot, po shpërblimi i botës tjetër gjithsesi është shumë më i mirë për ata që besuan dhe ata që u friksuan dhe u rujtën. Ata që e kanë tutën Allah xhalla shanuhu, që zvjedh. Pse s'po vjedh, s'po të sheh kërkush thot? Më sheh Allah xhalla shanuhu, kam frikë Allahun Taala. Pse s'po vë zina? Ka thirr femna. Sikur tek ne për fat keq që shumë raste i shohim trit në bisedat e tyre të i bë veç llafet e zinas. Valla pra me njëna çështu, valla filan jam ka thirr, ja kom dhënë numrin e telefonit, ai më ka thirr në telefon, unë e pe thiri kem dal pram, kem bë kët punë. Ose nuk i çon parat në bank për me punu me kamat, ose nuk vjedh, edhe pse ka mundsinë e vjedhjes, dhe këtë arsyeton me një fjalë, inni akhafullah. Unë kam frikë Allahu xhalla shanuhu. Për këta njerëz sot Allahu xhalla shanuhu dhe që ruhen kam përgatit xhennetet inshallah në ditën e gjykimit. 7 vite kalum. Mblodhen për bereqetit dhe Jusufi alayhis salam ato në mënyrë racionale i depononte në deponit të cilët ishin dedikuar për rujtjen e drithnave. Mblidheshin këto bereqete. Pas 7 vjetë fillon fatësi e madhe. Njerëzit pa përgatitur. Ky plan ishte vetëm në vorrin mbretnor të faraonit. Allahu Taala për kaderin që kishte vendosur më herët i kishte treguar Jusufit alayhis salam. Dhe Jusufi alayhis salam ish përgatit. Njerëzit nuk ishin përgatitur. Vin 7 vjetët e thatësisë. Njerëzit fillojnë që të vinë dal kadal te pallati i mbretit. Ndin që vetë që atjene ka buk. Nuk kishin njerëz rezerva. Dhe fillojnë që të blejnë prej pasunis apo prej drithrave të cilat ishin rujt në depo nga ana Jusufit alayhis salam. Sa që thuhet, atë shumë kanë ble egjiptasit, për arsye se ishin të detyruar, sa që në fund detyrohen që edhe tokat e tyne, edhe shtëpiat e tyne t'i shesin për të bler buk, sa që në fund e shesin edhe veten, thuhet, dhe bëhen që të gjitha robërt Jusufit alayhis salam me shtëpi, me tokë dhe me qenien e tyne. Allahu Taala kishte vë ata që e kishin robru Jusufin alayhis salam, tash të gjithë ishin nën rahmetin dhe mëshirën e këtij pejgamberit të Allahu xhalla shanu. E në mesin atyne të cilët do të vinin të Jusufi alayhis salam ishin edhe vëllezërit e tij. 19 vëllezër. Kishin mbet, ishin sos rezervat e ushqimet. Mirë po njerëzit pre rezervave tjera që kishin badem, kishin fëstëk, kishin mjalt, kishin gjana pre pemve, edhe për disa gjanave tjera që ju kishin bet në përshpia i mirnin ato, dikush prej mallit tjetër ari, argjend, dikush me pare, dikush me prodhime tjera bujqësore shkonin dhe i shkëmbenin në Egjipt. Dhe vëllezërit e Jusufit alayhis salam ishin në Kuds, në Jerusalemin e sotshëm. Prej Shamit, prej Palestinës së sotshme deri në Egjipt
diku rreth 3 ditë e 3 net udhtim në atë kohë. Nisen për të shku dhe kërku dritë. Thot Allahu Teala, dhe pas një kohë vinë vëllezërit e Jusufit e hynë tek ai i njohti ndërsa ata nuk e njihnin. Se njihnin se ky ishte prej madhvegjerve i parafundit në renditjen e 12 fëmijëve të Jakubit alayhis salam. Ata ne ishin shumë më të mëdhej se Jusufi alayhis salam dhe nuk kishin mësuar shumë ndryshime. Me po ky si fëmijë e tani me teshat e ministrit të asaj kohe i pret vllaznit e vet. Allahu Teala kishte bërë tash që ky të sillej me ta si don për punën e furnizimit tyne. Mirë po, sillet shumë but Jusufi alayhis salam me ta. Përkundrazi, fillon që edhe t'i nderoje më tepër se edhe të tjerë, tot Allahu xhallahu shanu pasi i furnizoi me të gjithë artikujt e nevojshëm. U tha, ju e kini tham doket edhe një vlla tjetër, Jusufi alayhis salam. Benjamini, vlla i vetëm Jusufit alayhis salam prej nanës dhe prej babës. Benjamini ishte i dashni i Jakubit alayhis salam pas shkumjes së Jusufit alayhis salam. E ndinte erën e evladit ti dashun Jusufit alayhis salam dhe se u linte kur vllaznive evladve nuk e u linte Benjaminin. Kur çdo herë e mbante nga vete. Kur u nisën për Egjipt me marr drithin, nuk ja u la këtë evlad, se ma e kishte hub besimin tek ata. Çfarë u tha? Shkoni me po këtë se ja u laj. Kur e pa Jusufi alayhis salam lypi ta sheh vllahun e vet që kishte vlla prej nanës edhe prej babës. Kur banën më u kthy, ju tha, kur të vini herën tjetër më sillni një vlla tuaj që e keni nga baba, a nuk e vreni se unë vërtet u plotësoj barën peshojën dhe se unë jam mikpritës më i mirë. Nëse nuk ma sillni atë vllaun, ju nuk do të merrni tek unë dridh, e as mos ju afroni vendit tim. Nëse zvini herën tjetër kur të vini, nëse zvini me vllaun e juj, as mos gaboni me unisin këtë udhë, se nuk ju jap unë prej drithit kur gja, po e mirëni edhe vllaun që e keni lënë ju në vendin e juj. Këta i tha, ne do të përpiqemi për ta marrë të babai i tij dhe gjithsesi ne do ta bëjmë atë. Mirë po, Jusufi alayhis salam spranonte. Vërtet, Jakubi alayhis salam spranonte me ulën Benjaminin. Friksohej, po këta ja japin besën babës së tyne se do ta ruajm atë, pa çare e kemi ta marrim edhe vllaun nëse dëshirojmë që të marrim drith. Kur vjen edhe Benjamini. Kur kthehen vitin tjetër, kthehen me vllaun e tyne të vogël, edhe përkundër asaj se Jakubi alayhis salam nuk dëshironte ta linte dhe ju tha, atu besoj për këtë vetëm sikurse u besova më parë për vllaun e tij Jusufin. Po Allahu është mbrojtësi më i mirë dhe ai është i mëshirues. Çish më besu juve? Më besu petën e juve sikur që bëhet me vllaun e tij që ma hupët Jusufin alayhis salam. Mirë po, thot Allahu është mbrojtësi më i mirë dhe ai është mëshirues. E dinte se Allahu Teala inshallah kam ja ruajt edhe këtë evlad. Jusufi alayhis salam bën një dredhi këtune dhe e merr tasin, kupën në të cilën pinte ujë dhe e vendosi, u thot shërbëtorëve vet ta vendosin në një thes të cilin ishte ngarkuar Benjamini alayhis salam tu kthy në vendin e tij. Adetet e atëhershme, ligjet e atëhershme ishin se nëse kapat hajni të e vjedh mallin e dikujt, dënimi i tij di çfarë ishte? Dënimi i hajnit në kohën e Jusufit alayhis salam ishte robërimi i tij dhe me e fut në sundimin e atij që e ka vjedh mallin atij. Nëse ta kam vjedh mallin ty, atëherë zihesh me mallin tëm të vjedhën, dënimi yt është që kimë qenë rob i imi sa ti je gjallë apo nëse vendosi unë diçka tjetër për ty. As prime dorës, as burgosje, mirë po robërim i tij. Kur hyn te Jusufi, ai afroi pranë vete vllajën e vet Benjaminin dhe i tha, unë jam vllai yt e ti mos u pikëllo për atë që ata veprojnë. E në vesh i tregon Benjaminit alayhis salam për atë se unë jam Jusufi alayhis salam. Dhe kom e bën një punë, mos u tut ti që kom e bën një dredhi une për me të nalë ty këtu. Ka qenë ndalum që në pallatin mbretnor të mbetet dikush pa vullnetin e mbretit. Zguzdo kërkush me mbet. Edhe Jusufi alayhis salam me dash me thonë, valla që ta e kom vlla, po du me nalë që tëne ishte ndalume
me ndal. Dhe këtu tregos zgjuarësia dhe mençuria e këtij pejgamberit Allahu xhalla shanuhu që në barën e vllajt të vet thot Allahu Teala e fut një tas, një kupt ujit të vetën dhe e shti shërbëtorët që të shkojnë dhe t'i kontrollojnë mallin. Tu dal këta pra ati vendit, mbushëm me barë, dritet, tu dal, Jusufi a.s. thot nalë nëse dikush ma ka vjetë tasë. Nalë. Dhe ndalen që të gjithë aty. Dhe fillon kontrollimi i mallit tyne. Këta të ngratit fillojnë me u arsëtu dhe thanë, çka kemi humbur? Ata thanë, kemi humbur tasin e sundusit e kush e sjell atë tasin ka shpërblim një barë deve e dritë. Unë vetë jam për këtë garantus. Një deve për plot me dritë i jepet shpërblim kush ja gjet tasin e mbretit. Kush e gjen, do t'i jepet shpërblim. Ata vëllezërit e Jusufit thanë, vallahi ju e dini se ne nuk kemi ardhur për të bërë shkatrime në tokë dhe nuk kemi vjedhës. Thanë shërbëtorët, nëse jeni gëneshtar, çfarë duhet jetë ndëshkimi i tij? Nëse jeni rëncana, çfarë duhet jetë ndëshkimi i atij që ka vjedhur? Këta vëllezërit thanë, dënimi i tij është që ai vetë të robrohet me barën e të cilit gjendet. Kështu ne i dënojmë të padrejtit. Në vendin e Jusufit a.s. ishte ky lloj i ndëshkimit. Dhe e ditë Jusufi a.s. Dhe këta shërbëtorët i thanë, në vendin e ju kur ta zini hajnin, çka i bani hajnit ju? Thanë vallahi e marrim, e robrojmë me barën e tij, kështu na i dënojmë të padrejtit. E robrojmë bot, rob. Atëherë filloi kontrollimin barat e tyre përpos barës së vllajt vet, e pastaj nxori atë tasin nga bara e vllajt të vet. Kredve jo kontrollojnë, në fund ja kontrollojnë Binjaminit a.s. Kështu ne mësuam të planifikoj Jusufi. Sipas ligjit të mbretit atij Jusufit nuk i takonte të ndalte peng vllaun e vet, përveç kur është dëshira Allahu xhalla shanuhu, atë që duam ne e lartësojmë shumë në dituri, e mbi secilin dishëm ka edhe më të dishëm. E kuptu? Binjamin a.s. e dinte rastin. Vëllezërit se dinin dhe gjendet tasin në thasin e tij dhe vendosët që Binjamini duhet me mbet te Jusufi a.s. Para mendoni çfarë situatë e rëndë për vëllezërit e Jusufit. Njëherë kishin hub Jusufin a.s. me dëshirë. E kishin dëshpëruar babën e vet, tash ishte hera e dytë që po ja hupnin edhe evladin dytë dashun ti, me po tash pa dëshirën e tyne. Tash ishte radha e Jusufit a.s. që t'i dëshpëronte zemrat e tyne. Dhe këta e folin një fjalë shumë të rëndë këtu për Jusufin a.s. Vëllezërit thanë, në pas të vjedhur ky ka pas vjedh më parë edhe një vllai i tij për Jusufin a.s. Masi ko ka hajn ky e ka pas ky edhe një vlla hajn e ka pas.